Oposita nuk braktis zgjedhjet. Qëllimi i saj më rëndësishëm, më final të themi, janë zgjedhjet. Opozita po bën gjithçka për zgjedhjet të vërteta. Koha është dytësore. Sado që në vetvete s'ka krijes më të pamshirë, s'ka kuptim politik. Por kjo në këtë rast bëhet dytësore. Them që me Edi Ramën zgjedhje nuk ka, por unë them nga ana tjetër që misioni historik i opozitës është largimi sine qua non i Edi Ramës dhe i kësaj qeverie, ndëshkimi i atyre që dhunon zgjedhje. Nuk jam unë autori i marrëveshjes së 18 majit, por jam mbështetës i saj. E kam deklaruar dhe e deklaroj dhe sot. Jam mbështetës i saj dhe pse e kam mbështetur? Sepse... A mendoni se ka vdekur marrëveshja, si që ka të Zoti Basha, Zoti Berisha? Urdhoni? A mendoni se ka vdekur marrëveshja 18 majit, si që shprehur kryetari opozitës? Edi Rama përpiqet për interesat veta të paraqitet, të paraqes si kur s'ka vdekur dhe bën një, të bën diversionet të ulta, po ajo ka vdek dhe ka marrë fund njëre për gjithmonë, ta di mirë Edi Rama, ja ka bërë qartë Lulzi Basha, dhe ajo marrëveshje s'kthehet kur më, pa ikë Edi Rama, dhe pa votuar shqiptar të lirë. Kjo opozit nuk do të tërhiqet para asgjë e gjërë sa të rikthej votën e lirë. Edi Rama, faktoj që nuk bën zgjedhje. Edi Rama nuk njohi krim ti monstruoz ndaj shqiptarve me avdylt, me ndokt, me lalet, me të tjere tjere me radhë. Tani, ose do ulin kokën, do ulin qafin opozitarët dhe do themi një fasad, ose do ngrirën fuqishëm misionin e tyre për të rikthyer votën. Deri ku? Asi, urdo? Deri ku? Deri ku? Deri ku? Po. Çdo çmim dhe sakrificë do të bëjë opozita për të rikthyer votën lirë në Shqipëri. Edhe e ftoj të qëndrojnë zyrë një radhë parë. Të qëndrojnë zyrë. Keni dhënë gjërë vizitë në Vlorë, zoti Berisha. Do jetë në Vlorë të shtunën, sipas informacioneve. Unë mendoj që ai duhet të qëndrojë në zyrë dhe ta vlerësojë në mënyrën më serioze. Ta vlerësojë në mënyrën më serioze. A parashikohet që edhe dhuna si opsion në protestën e datës 16 shkurt, apo e përjashtoni këtë gjë? Unë të them me sinqeritet që unë nuk jam në brendi, po me që kuptoj mesajin e Zotit Basha, dhe aje ka shprej qartë, iniciativa dhe me datën 16, zëri do tjetë i qytetarve, sepse janë ata të cilët janë dhunua në shkall ekstreme. Pyet e pak Edi Ramën, qëfar lidhje ke patur ti para vitit 2005 me bandën Dajti dhe Shulazi? Pyet e pak, një minut, një minut. Rama ka deklaruar sot që do bëjmë që është mundur të shbëhet ai vendim, zoti Berisha. Qëfar premtime që ke dhanë dritan Dajtit me Marko Dajtin? Kur e fute Marko në koalicion 2013 në kundër Sali Berishës? E pyte vetë, doktor. Qëfar premtime? Jo, premtime. Duhet më virtuoz sa i të endës fundit juaj është e A ke marrë ti mesaje nga dritan Dajti dhe qarë kërstime shke marrë? Ke marrë apo s'ke marrë? Apo ata që thua ti? Dhe s'fundit, zotri, pyete dritan Dajtin, pyete Edi Ramën, që janë ata dhjetra qyetarë të huaj që e vizitonin dritan Dajtin si kur ti ishte një guru